Përshëndetje. Përshëndetje. A mendoni ju se shqiptarët janë racista? Jo. Ti vetë jeni një çik? Jo. Po nëse do bien dashuri për shkakun me një vajzë me ngjyrë dhe familja nuk do ta pranonte, çfarë do bëje? Po lidhe ka dashuria, e kupton, nëse njeriu ka ndjenja për një femër? Po. S'ka lidhje as raca, as mosha. Patjetër, po nëse familja jote nuk do të ishte dakord për shkakun? E kisha marrë, kisha qenë në Itali. Çfarë do kisha bënë në Itali? Kisha jetu me ata në Itali. Jashtë shtetit. Ke shkuar ndonjëherë jashtë shtetit? Po. Ku ke jetuar? Në Greqi. Çka ke bërë në Greqi? Sa vjeç je ti? 21. Po në një dashur ke ti? Jena e live në kështu, apo jo? Ta me qatë pyti është kjo se... Po që e live ka. Televizori... Pse thuj që s'ka me vërë? Ka me thuj... Nuk do t'i hapi namin vete si duket. Se ka halë se...